Sa interesant është. Hoxhën e ke ekstremist, me të thonë dikush për jashtë, a më një herë bindesh se po. E shfaro gjallar tash po i duen si pas mendimit të hujve, shfaro gjallar. Ho gjallar që ato që ipin kur si gjamisë dhe thujnë kështu. Gjemo, ju trit, shti sa shmo ajo koha moqme. Qo? Qisht mu ish se Allahu nuk kanë zorë për neve. A i sa në zorë për namazin tonë. Nuk kanë zorë a i për sadakan tonë dimarke gjimës që a i ka bëllë. Qikë si njerës pra. A hoqë? A ban shtin ke zaman vdesh, po që shti koha pe lip shka me bo gjon. A o gjo, a ban një pika si sajni, ban. A o gjo, a ban këta, ban. Qi si o gjallar, jam t'interesum me investu qerët. Se këto tonat, thojnë ato, ran për ju vinë biletit, ran. Ran për ju vinë, spedo o gjo moshë, thot. O gjo, spedo mo, e kush spedo mo? A i qi spedin spedo, kush spedi, spedo. Për me dit, dush me ardhë herët. Me i një fjalë prej filimit derin barim. Gjisëm teme, gjisëm muslimoni. 5 minuta, ders 5 minuta musliman. Nuk të punë kështu shkojnë.